Receta për sot, risotto për fëmijë mbi moshën 12 muajsh, nga recetababy. Ka vërdisim perimet me pak gjalp. Në të kemi brokoli, karota, misër, asparak të bardh, karotë të bardh dhe mashurka jeshile. Shtojmë orizin, 1 kup, ruajmë raportin dhe copat e vogla të pulës të prera në kubik. Shtojmë krip Himalaya dhe ujin e nxehtë, në këtë rast 2 kupa. E mbulojmë me kapak dhe lejmë të ziejnë dhe 10 minuta të tjera. Më pas shtojmë qumësh, 1 filxhan kafe dhe mbulojmë përsëri dhe risottoa jonë është gati pas 2 minutash. Ju bëf të mirë. Mos harroni të na bëni subscribe dhe follow në Instagram. Faleminderit për vëmendjen tuaj.